Vaksina anti-Covid AstraZeneca ka vendosur të ndryshojë emrin e saj, por si emërtohet tani dhe cilat janë detajet lidhur me këtë ndryshim të papritur, do të na sjellë Sara nga Kubi. Po në fakt Esmeralda së fundmi, ky ndryshim I ka habitur të gjithë. Ky është një ndryshim ku AstraZeneca, kompania farmaceutike britaniko-suedeze, ka riemërtuar vaksinën e saj. Por fillimisht theksojmë se deri më sot kjo vaksinë nuk ka pasur një emër të mirëfillt pra konkret, por thjesht njihej si vaksina COVID-19 AstraZeneca. Ndërkohë tashmë ajo e ka marrë emërtimin e saj të ri duke u quajtur vaksinë Zevria dhe këtë ndryshim të emrit e ka miratuar konkretisht Agjencia Europiane e Barnave në datën 25 mars pas një kërkese nga kompania AstraZeneca. Një informacion I tillë vjet re edhe në faqen zyrtare të Agjencisë Europiane të Barnave që ka njoftuar pikërisht këtë ndryshim. Ndërkohë nga ana tjetër, kompania ka thënë se emërtimi I një ilaçi të ri është I zakonshëm dhe është një proces që ndodh vetëm pas nga miratimi rregullator I medikamentit. Dhe gjithashtu shton se ndryshimi I emërtimit nuk përfshin ndonjë ndryshim të ilaçit aktual. Punojësit mjekësor duhet të bëhen të vetëdijshëm edhe për këtë ndryshim të emrit, pasi etiketimi dhe paketimi mund të nduken ndryshe. Duhet të theksojmë se ajo çka vjen të re që është ndryshe është edhe fleta ilustrative apo udhëzuese që përmban edhe një paralajmërim për punonjësit e kujdesit shëndetësor të cilët do duhet t'i kushtojnë vëmendje shenjave dhe simptomave të trombocitopenisë. Pra pasi së fundmi dihet që kjo vaksin u pezullua në disa vende europiane pasi shumë pacientë të cilët kishin marrë medikamentin patën edhe mpiksje të gjakut. Ndërkohë kjo lëvizje pra ndryshimi I emrit, por edhe vendosja e paralajmërimit në fletën ilustrative përkon edhe me luftën e kompanisë për të siguruar publikun se ilaçi është I sigurt. Por nga ana tjetër nuk është e qartë nëse ky ndryshim I emrit është I motivuar nga ky lloj reklamimi I keq, pasi aplikimi për ndryshimin e emrit daton që në muajin dhjetor.